shkak se pash dhe ngjyrat neutrale, unë jam adhuruese e ngjyrave neutrale, kështu që realisht e shijova shumë dhe besoj që secila femër mundet me gjetë veten te kjo sfilat. Në këtë mbrëmje gala nuk mund të mungonte Kozman, me të cilin ndam jo vetëm ndjesinë e eventit, por rikthimin e tij në muzikë dhe këngët e reja që pritet të sjell. Sonte diçka më ndryshe, diçka që ka ardhur në Shqipëri, është një lloj make që nuk ka qenë këtu më herët, edhe e kam bërë të mundur Gjeti Marina me pas diçka shumë ekskluziv, edhe besoj që ka e pas shumë një sukses shumë të mirë. Është shumë ekskluziv diçka. Kemi pas një lloj pauze, një vjet dy, për shkak që kom pas qef mi dediku do gjëra mi kry, po tani jemi total në muzikë, kështu që kemi projekte shumë të mira që kanë më ardhë. Për një dy update besoj, para 3 dit e publikum të ani që e patëm dy shok, kështu që pritni se janë me ratu ardhë tani. Solo, duete apo mund të kemi një ribashkim të Baba Stars? Kemi duet, kemi single, kemi gjithka, pa let me ti të be eksklusiv. Ajo metit prap eksklusiv, surprise! Marina, si gjithmonë, ka shkëllqyë me gjithë modelet. Normal, ma se na për kujdes na, kështu që gjithë qka e kompletun edhe në nivel botëror. Mi tregu edhe botës që edhe në Shqiptari ka njerës të bukur edhe organizime të bukra. Sot është hara e parë që mburëm me gocat kosovare dhe shqiptare. Me të vërtet jena populli bukur, po i me pranu sot edhe me dëshku të një të kohë.